Organizohet në Korçë forumi i koalicionit për një rajon të gjelbër me pjesëmarrjen e donatorëve, organizatat e shoqërisë civile, bizneset e komunitetit të energjisë dhe Universiteti i Korçës, të cilët do të jenë partner në këtë forum. Qëllimi është zgjedhja e mundësive të rritjes së eficiencës së energjisë, ekonomisë pyjore dhe mbi të gjitha mundësive alternative për ngrohjen e qytetit të Korçës. Sipas dhënave nga institucionet të ndryshme të siguruara nga organizata Miq të Korçës, çdo vit në Korçë qytetarët konsumojnë 550.000 metër kub druzjarë, çka ka sjellë që rajoni Korçës mos ketë më rezerva nga fondi natyror pyjor dhe duhet të gjejë një alternativë tjetër për ngrohje, bën të ditur presidenti këtij bordi. Forumi ka për qëllim të ndërgjegjësojë publikun dhe politikëbërësit për proceset dhe problemet e shkatrimit të pyjeve dhe është një thirrje për të reduktuar përdorimin e druve të zjarrit dhe gjetjen e rrugëve alternative për ngrohjen e banorëve të rajonit Korçës. Është një bashkëpunim trepalësh i koalicionit shoqërisë civile për një rajon të gjelbër, të kryesuar nga Miqtë e Korçës, me universitetin dhe me komunitetin e biznesit të energjive, ku partnere është Shoqata Shqiptare e Energjive të Rinovueshme. Synojmë që të ndërtojmë të fillojmë për hartimin punën, për hartimin e një programi për ekonominë e gjelbër, me fokus në gjetjen e burimeve alternative për ngrohjen dhe eficiencën. Çështjet që kanë gjallur një debat të madh, kanë interes të madh dhe prekin drejt për së drejti interesat e qytetarëve të zonave të ftohta, të cilët përballen me një kosto në rritje të lëndëve energjetike për ngrohje dhe presin zgjidhje me eficiencë dhe me kosto më të ulët. Qëllimet dhe objektivat e forumit janë të nxisë ndërgjegjësimin për çështjet kritike të zhvillimit të qëndrueshëm të rajonit, si shkatrimi pyjeve, ngrohja dhe eficienca e energjisë, të ndërtojë një partneritet me shoqërinë civile, universitetit dhe komunitetin e biznesit të energjisë për të adresuar këto çështje dhe të kontribuojë për zhvillimin e një programi për ekonominë e gjelbër në rajon, të fokusuar në çështjet e pyjeve, ngrohjes dhe eficiencës së energjisë.